tak len som len dal tak protest aj myslí ďas maj dozotým či no skôr deň protest sa si bol húst dok dal len do na filoň a mňa ľajný čili ka bizotrúar sa odtudíš v médiá bizotrúar na publik sa publikoval pesa dvič videos na televizionem fax nemyslím na HB to nieka zatávíš šumt milión to presne že to zatie un do ta nec môj park to problém sa čo je studio kam Beethovene Fox News ktoré da kojene Fox News na sať zodím bezdeň kocha myslím na sú Vy došli nejsi kdybych ten pravdě šiak televizion, ale nemyslím to. Do toho nechci ještě dosahé, protože se pře mluvěný nači, tyka monopolizuje na to zemi. Kam Dorian Belit, nějaká figura, co vodko se lidu na partii demokratiky, mě dělal, co i sot půl nespůl, myslím na to. Fajn, dejme v té jsem bydá. A kam krasí. Sot, kem mi pěsme dít, čnot to fakt nejde. A tě, debaty, proč mají šume máve, Aqë më tërë që është dhëllime ka patë një seri, gazetari jetë një oldashti diku rrëthorës 1930 sot do të shkoj bëjë dëshmi në radhës në krimit të rënda, përpërërin e krimit të rënda, një dëshmi që ka të bëjë pikërish pra me së duke me i procedim që ka njësë nga ana e përpërërisë e krimit të rënda mbi dëshmi dhe fakt që e publikuar më heret nga ana e partisë demokratike rreth audio përgjimit famshëm që ishte ai me së zotit Agron Gjafaj, dhe dëshmitari i cili tashmë është identifikuar si Albert Deliu, një personazh shumë i njohur në Vlorë, në qaqet e Malavitës, prajsa. Dhe kur themi këtë, nuk e themi që ta bëjmë pjesë zotin Deliu, në fund fundit ai është i vetëdijshëm për qasjen dhe për pozicionin e tij, por është thjesht për të bërë një rezume për ata që po na ndjekin në këtë moment, për të kuptuar se çfarë po ndodh. Ajo që pritet sonte në iceberg, me të drejtën, unë nuk e di të plot, por kam një ide se çfarë do të ndodhi. Dyshimi kryesor i madh është nëse ose debati i madh kryesor është nëse deklaratat e zotit Deliu pra në raport me përgjimin, me audio përgjimin pra dhe me intervistën që më pas u transmetuan në Partinë Demokratike, nëse këto ka patur një debat, dhe sigurisht që pjesa e medias pranë mazhrancës ka bërë një fushatë të mirë fill të demantimit dhe mundësisht të përgjinshtrimit të deklaratave të zotit Deliu, por edhe qëndrimit që mbajti më pas në konferencë gazetare. Do, më pyet për çfarë ndodh? Një gazetar ka thyer të gjitha tabut. Nëse sugjeroj shikojmë me shkopisë se quaj me Lala, nëse tjetën e bëri ky, nëse tjetën e bëri ky, nuk kemi një dhuratë. Kemi një Një iniciativë të mërëfim të një gazetaj investigativë. Si ndihem ju si televizion? Si ndihem? Ne ndihem në pozitët e asaj që gjithdo media duhet bëjë. Me gjithdo media investigative duhet bëjë. Ironia e madhe është që këj investigim ka njësur në një tjetër televizion. Dhe televizioni tjetër nuk ka pranuar të japi... Ndaj të fakt si ndihem ju se përgjithsi e madhe. Ne kërë hapëm Fox News, ne përmorëm iniciativë për të hapëm Fox News në tëtor të vitit kaluar, shumë njës në quajtën për qëmëndur, si mua si drejtorin, si kolegën tona Bilega, po të done edhe për najën televizionin zotin Kasemi Sëndërbjerë. Kemi respekt për lirë për kontinuar. Ne unisëm në thamë të bëjmë televizion të lirë në i terren cili është diminuar në raport me lirin, edhe e kishim ide se ku do shkojmë, kështu që ndihemi shumë mirë për atë qëfar përbëm dhe dim se qëfar presim dhe dim dhe se ku do shkojmë. Dhe i tashmë atë që kemi bërë nuk me kanë përgjënjështruar, konfirmimi është e kunder. Po nuk keni pranuar asë kompromise, edhe kërë u kanë atë. Po të ishim për kompromise, do këshim bërë, atë nuk këshim qënë, do këshim pranuar gjithë oferët që nga kanë atë. Por është të thjeshtë të është dhe ndeshë në këtë vënd, ju a garantoj këtë. Jo, një fakt bindës është një fakt bindës. E kam menaxhuar mirë opozita këtë operacion? Pa tjetër, fakti që kjo nuk është vetëm punë opozitës. Në këtë rast është një punë opozitës, në bashkëpunim me ato pak gazetarë të lirë që ka sot në Shqipëri. Një pak përgjegjësinë e madhe morale, penale për të besimin e një gazetar. Opozita shqiptare, Partia Demokratike, arriti të japi provën e radhës shqiptarëve shqiptarë, sepse ne kemi vite e vite që po flasim tashmë mbi implikimin e strukturave shtetërore, që nga niveli miliard hierarkik dhe nivelit e poshtme, me krimin organizuar, me tregtimin e drogës, gjithë lëndë e narkotika, kjo është prova radhës e cila është dhënë tashmë me zë dhe me figurë se çfarë po ndodhë Republikën e Shqipërisë, atë që qytetarët e dinë, po që shpesh herë në kuadër edhe të dhunës, do thonë se që është ushtruar gjatë viteve, ndaj edhe thjesht qytetarëve vetë, thjesht qytetarëve të lirë, të cilët tashmë kanë frikë edhe të shprehin një pjesë e mirë për tyre,
ka frikë për protestuar për drejtat e tyre. Tashmë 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 ushtyer tashmë është bërë një hap shumë i madh përpara, një hap i cili realisht në këtë kuadër ku funksionon edhe mediat shqiptar nuk është i pritur, sepse ka edhe një presion shumë të madh të ekzekutivit shqiptar ndaj gjithë strukturave mediatike, është një hap shumë i madh përpara dhe e thashë përpara i dha zë dhe figurë asaj që ne kemi denoncuar, atë shqiptarët e thon praktikisht, atë shqiptarët e dinë. A dy shqiptarët tashmë është bërë aq e ditës, aq e rutinore, sa nuk i bën as përshtypje. Mua është përshtypje më ka rastisur për shkak kur do të qenë dhe miqet e më shok, kur dalin lajmet, në televizion ndryshe thon u kapën 10 kg dron, u kapën 20 kg kokain, u kapën 600 kg kokain, dhe shqiptarët nuk i bën përshtypje, pse s'është bërë diçka, është bërë diçka rutinore, është bërë diçka ditore. Është bërë një fenomen edhe i pranuar tashmë nga shoqëria shqiptare, por një fenomen shumë negativ. Dhe kryerja e këtij hetimi, i cili nuk ishte një hetim desalitor, kishte një hetim në informacion që ne kemi, unë nuk jam marr drejt për drejtë, sepse nuk jam marr edhe në jam pjesë partisë edhe nuk jam marr drejt se më trajtimin e saj praktike. Më trajtimin e saj praktike. Shumë do humbi se. Por një gjë siguroj që për mendimin tim që nuk ka mbaruar akoma. Ja. Jo, kemi parë akoma. Nuk kemi parë akoma, qeveria nuk ka parë akoma. Dhe do t'i kthehet bumerang të gjitha ato shija të cilat i ka bërë qytetarëve shqiptar, sepse po flasim për 50 vjet të qeverisë dhe dëmet të mëdha janë bërë ekonomisë shqiptare, familjes shqiptare, identitetit, janë bërë edhe vetë, le të themi, unit të njeriu, unit personal që ka çdo shqiptar. Deri në përvojën e gazetarëve, drejton redaksin, që lezet të mëngjesit, drejton punë, i prep, diskuton me ta. Si të bëhet që njëhet një organizatë i zënë dhe fasitë në rrimë, zënë në këta, nuk dhe se do dalin nesë, kjo gjithë kjo qeveri ka që organizuar me ministrë të brëndësën, me kërë ministrë që bëndë qëfar të donde me Ilvatarin, me Eri Vasilin, me të tjere, me tjeri, ofë donde, bëndë kompromis, me bëndë gëzju, si të bëhet? U mendoj që çdo gazetar e përcakton vetë raportin që ai ka me politikanët. Nëse do të jetë njëri që pranon tallet nga kryeministri, le ta bëj. Ne kemi edhe rastin pa dashur të avantazhoj me atë që votëm. Kemi rastin një gazetare të panjohur deri partie. Okay, quhet Ambrozia Meta, që me qeshurinë e një gazetare modeste që bën punën e vet. Dhe unë kam redaksin, shkoj, i bëri një pyetje thjesht kryeministrit Edi Rama, të pyetje cila, çfarë mendoni, dhe i qëndroj pyetjes. Dhe çfarë ndodh? Pra, kjo ishte pra ajo personi se çfarë, se si ndihesh. Është thjesht, çdo gazetar duhet ta ta përcaktoj vetë raportin që ka me profesionin që mbar. Profesioni i gazetarit është edhe investigativ, është gazetar politik, është gazetar ekonomik, qoftë gjithse kush do të bënte minimalisht punën vet, pa menduar se çfarë do mendoj kryedaktori, drejtori, pronari etj etj, ta siguroj që gjendja nuk do të ishte kaq katastrofike sa paraqitet realisht. Po për te kësaj, jetëmia ndaçi nuk është një le të themi një llam ndriçuese e çastit. Jetë njëri ka në paktën punë një dhe kam punuar me të njëjtin qeveri 2006. 2006. Po, 2006 me të njëjtin, unë dhe jetë njëri kemi punuar në televizionin A1 që ishte asokohet në pronë të zotit Koço Koglima. Jetë njëri që atëherë ishte pjesë e emisionit investigativ Çakejt e Natës, që ueshin ishte një lloj po e quajmë imitimi ose përshtatje e emisionit Lejene në Shqipëri dhe ishte emision shumë interesant dhe u bë punë mirë dhe pikërisht të puna një punë më të mirë sa e ka qenë dhe investigimi dhe ta kërëm shu për jetë njërë dhe unë ishën në 23 vjetës dhe jetë njërë në shkoj dhe gjeti Fatos Nano në atërë që ishte i pak afshën, ishte 6 muaj që ishte zhdukur pas mos gabojmë pas humbjes së zgjedhjes 2005-s, ishte zhdukur dhe jetë njërë gjeti një alë duke u larë atje Fatos Nano që shullije në vjellë atje atje dhe që atëherë, vetëm kjo pjesë, pa të gjërosh kryeministrin me kamera, duke u larë, atëherë ishte mision investigativ. Pra, imagjino se sa ka evoluar investigimi Shqipëri. Nga të gjërosh i kryeministrin duke u larë, që tashmë Edi Rama t'i skel vetë video duke u larë, po tonë, edhe kryeministri Berisha dhe që me shkonë që jakë nuk e përmonë, nuk ka nëci, pa nuk, nga kjo moment, pa, si se interesante është zhvillimi medias, nga një veprim i thjesht, ne vim tek një pjesë tjetër. Pra tani kemi ardhur tek fakti që një gazetar ka bërë një investigim ku një person tregon se si vllai i ministrit të Brendshëm
ajo që përflitej dhe thuaj shpesh në opozita nga njerëz të thjeshtë që drejton qytetin, që ka në kontroll policinë dhe përmes këtij kontrolli ai mund të lëvizë fiet e malavitës dhe konkretisht të trafikut drogës, që është problemi kryesor shqetësues, ai e ka bërë me një veprim shumë thjesht, ka marrë një person i cili është vetë ofruar për shkak të sipas asaj që kanë folur me etnin, ka një mbledh shumë madh të Albert Veliut në raport me Agron Xhafajn, ai ka qenë pjesë e bandës Agron Xhafajt dhe për shkak të mbledhjes ndonjëherë raporti me kemi është kaq ironik. Ai është i mbledhosur me ish kapo bandën i cili nuk i ka çuar një paketë cigare dhe në dhe për ata që dinë se si funksionojnë jeta brenda bandave, kjo është shumë domethënëse dhe është deri diku edhe e besueshme që dikush në këtë mbledh për t'i bërë thonjza edhe keq tjetër. Dhe Jetmiri ka kapur momentin, ka bërë investigimin që në muajin tetor, fati e ka dashur pastaj dhe rrëfan politike, po, klutën. Për dë, në, për të qëtë dhejtë, gjenë fund, dhe për dë nuk është të një më vetë. Dhe sot për korë, që fa ka bjerë? Për sot Sladi, për Sladi, për arrogantët, për kërëministin me gazetarë, Bledi është një gazetarë antikonformist. Pyet e si shpegon heshtje në medjeve të mëdha për gazetarin e ti. Atëherë nuk ka asnjë detaj me këtë. Atëherë më le të bëj vetëm një korrigjim të vogël për sa i takon raportit për Partinë Demokratike në media. Shikoni se sa media kritike ka pasur kohën e vitit 2005-2013 dhe ju a them unë, ka qenë televizioni Top Channel në kulmin e shkëlqimit vet, ka qenë televizion opozitar dhe ka prodhuar disa nga situatat më problematike që Partia Demokratike është dashur të përballet me to dhe një prej tyre kujtojeni pak është në 20 janari për Top Channel-in ka ardhur. Më tash imagjin, ktheuni pak nga 2013 e këtej. Më thoni cili është nga këto media, Top Channel, Klan, Vision Plus apo media të tjera pa dashur ti ti parajgjikoj. Më thoni cilën nga këto media ka bërë një investigim të ngjashëm ku dëgjon 21 janar me rastin e mbërthecave apo raste të tjera të ngjashme dhe bëni krahasimin realisht se kush ka pas raport më morboz në mediat. Qeverisja e Partisë Demokratike 2005-2013 apo qeverisja aktuale që realisht në atë që ne konstatojmë tregon qartë që media janë gjithë kapura. Fox News sot është një investim modest në raport me miliardët që kanë televizionet e tjera dhe ndryshon vetëm sepse ende do shpresoj që këtë zgjasë sa më shumë nuk ka pranuar të bien kompromis me qeverinë. Është kaq ironik. Ja, do të thotë gjatë një qeverisje, pavarësisht se mbahet apo djatë sot, çuhet një qeverisje e hapur për sa i përket pjesës së komunikimit që ka, bardhërit që ka me pjesën mediatike, me pushtetin e katërt, le të themi. Gjithmonë në rast se gjithmonë duke parë raportet se sa këto media i bëjnë opozit apo i bëjnë fres qeverisë. Gjatë qeverisë sot Partisë Demokratike dhe ne jemi fort të cilat kemi qëndryer në qeverisje, edhe pas viteve 90, edhe 2005-2013, ju siguroj që pjesa kryesore e mediave, pjesa si në numër, ashtu edhe në masë, pra si në numër mediatik, televizionesh apo media shkruar apo media online, kanë qenë praktikisht kanë qenë kundra në fund të Partisë Demokratike. Kjo është një vlerë e Partisë Demokratike. Pra, të lejosh zërin e lirë, shtypin e lirë, të thotë atë që do, është i vlerë demokracisë, është i hapur para. A kemi bërë gjatë këtyre ditëve? A kemi bërë gjatë këtyre ditëve hapur para? Jo. Kemi bërë hapa brapa. Unë nuk jam pjesë e medias, e kemi edhe kolegun Kolla. Kjo që thash shumë qartë edhe shumë thjesht. Sot ne kemi, edhe ju e thatë para, sot ne kemi që një investitim kaq i rëndësishëm, që kap nivelet më të larta të administratës shqiptare. Ku po flasim për një ish ministër i cili është tashmë në arrestim. Kryet për një ministër të Tiranës, ai i investigimit për Tiranën. Për një ministër i cili është sot aktualisht, i cili ka të vëllai të implikuar, sipas gjithë të dhënave që ka dalë nga media, që ka të implikuar me trafikun aktual të drogës, do të vinë sa të zgjedhur nga kryeministri Rama, tregon shumë qartë se çfarë pozicioni janë mediat sot dhe se sa të kapur apo kapur janë ato. Kemi një pjesë sot, Jermir Aldasi dhe ai Albert Veliu dhe gjithë bashkë me dy deputet dhe një ish ministri tuaj janë prokurorë. Ka një janë prokurorë të vakt të madh, janë të thirrur. Janë thirrur për të thënë çfarë dinë ata si persona në dieni. Si persona në dieni të fakteve. Dhe nuk janë persona të cilët janë në gjykim, vetëm persona që do të ishin sot në gjykim është hierarkia administrative, politike më lartë e Republikës së Shqipërisë. Kryeministri, ministri Brendshëm dhe gjithë elita poshtë që kanë lejuar që jo vetëm të bëhet trafiku i drogës, por kanë emëruar persona që kanë ndihmuar trafikun e drogës. Se nuk po flasim se është e vërtetë, çdo kush mund të ketë njerëz familjar, kushërinj, miq e shok, të cilët në moment të caktuar bëjnë një vendimarrje të gabuar në jetën e tyre dhe marrin një drejtim të gabuar. Ato nuk thotë se çfarë bën Doriani me Bejtën, Bejtën me Dorianin. Por nëse Doriani ndihmon Bejtën, apo Bejtën ndihmon Dorianin, atëherë këtu flasim për implikim. Çdo thotë, ka pasur një vendim i gjykatës, është ekzekutuar ky vendim i gjykatës?
Po, apo jo, kaq, gjërat janë shumë qarta, shumë thjeshta. Një person i cili ka marrë një ndëshkim për një gabim që mund të ketë bërë, me dashje apo dashje s'ka rëndësi, duhet të marrë ndëshkimin e merituar dhe duhet të ketë rezolvuar. Për më tepër, duhet, po çaq, që mos e jo. Është detyra e Partisë Demokratike të verifikojë që a u dorëzuan vllazët me gjaks. Se ka ide që ka diku, ka ide që tira, ka ide jo ndon e kam sigurisht se nuk mund ta bëjnë dorë as në televizion as në gazetar. Vaj fat me gjaks sipas vetë deklaratave që ka bërë është ka marr avionin, ka kaluar kufirin shqiptar. Avioni që ne e dimë. Avioni ka një çështje këtu ka një handicap dhe shkon ku. Dhe këtu ka një handicap shumë të madh sepse vetë vllajfat në Xhafës shkojnë në prokurori për të depozituar kallëzimin penal. Dhe është edhe këtu ka një vërtetësi, dhe këtu ka një vërtetë. E vërteta cila është, prokuroria në moment që vjen një person, vjen Dorian apo Bledi që bën një kallëzim penal apo Bledi, nuk është që bën verifikimin realisht në praktikën tonë ligjore, verifikimin nëse janë ta të dënuar apo jo. Po kur ti kalon kufirin shqiptar, aty çdo emër që nga ai që është foshnjë i lindur dhe që ka një pasaportë për disa mujore, deri ai që mund të jetë 100 vjeç apo 120 vjeç, çekohet në sistemin tims. Dhe çdo person i dënuar, brenda apo jashtë Shqipërisë, është automatikisht në sistemin e Interpolit, automatikisht e ka ligji, jo vetëm ligji shqiptar, ka legislacion evropian dhe praktika botërore, aty çekohet emri dhe del me pullë të kuqe. Se si ka kaluar zotëria, ka kaluar kufirin shqiptar, pa u ndaluar nga strukturat policore, kjo është përgjegjësia akoma edhe më tepër, akoma edhe më tepër, akoma edhe më tepër, e cili tregon implikimin e strukturës së dorë. Tu po flasim për implikim. Thashë trupi flasit për një person i cili ka bërë një zgjidhje tjetër vetë për të marrë me një afer e cila është kundër ligjore. Tu flasim për implikimin që ka strukturën shtetërore. Për në zonë të ikim sekondë, morëm vesh që është edhe sot në Bungun e Romës dhe ndan të dëgjoj. Pastaj do bashkohet me shokun për bërë gjyqi dhe të bëjmë procesin. Përse për fatin e gjatë nuk kemi asnjë informacion. Po bazohemi te Akanoja i cili thotë njëherë kam ngjeron, njëherë kështu thotë, jo do bëjmë se shtati burg, jo do bëjmë se se kemi një investim shumë të madh nga ana e pjesës tjetër, pjesa bukur janë vetë ata gazetarë. A pse kanë ndruar kostume, kanë ndruar rroba? Nëse gazetarët kanë drejtë vetë vishën, do të thonë varësi parave që kanë siguruar. Po ka ndalë ndërsa kanë ndjekur më. Po ka ka lidhje ka ai që pa shkuar në Itali, unë mendoj që do të mbetet mirë në Shqipëri. Agron Xhafaj nuk duhet asesi që të largohej nga Shqipëria para që kohë sa mbi të rëndonte një akuzë ose një indicie konkrete, audio përgjimi, që e përfshin atë një trafik të mundshëm droge brenda në Shqipëri. Që thotë, ai është i dyshuar për një krim të kryer në Shqipëri dhe para se të paketohej dhe të çohej me i shoqëruar me dy policë me një çartë privat në Rom, makar edhe për të vuajtur dënimin 7 vjet e 2 muaj burg si Agron Xhafa, ndërkohë që ai quhet Geron, dhe ndoshta për këtë arsye ai nuk ka figuruar me dritë kuqe ashtu siç tha Dorjani pak më parë në sistemin Teams. Ky është një problem, ky është problemi i parë që ne duhet të diskutojmë. Pra zoti Xhafa, ministri, për mendimin tim ka bërë një lëvizje tjetër e cila duhet me në konsiderat në gjykimin e tij politik. Zoti Xhafa ka larguar vllain e tij në kulmin e fortunës penale, por edhe politike, kur përpara sa ai të shkonte të jepte përgjegjësi për një krim të kryer të cilin ka shmangur dhe ka ardhur në Shqipëri fshehur si Geron, ai do të ishte sot në Shqipëri. Dhe sot mbas thirrjes si personi që kanë dhënë për faktin të tre zyrtarëve të Partisë Demokratike dhe nën 11:30 Erdit Mion Dashit, në fakt aty do të ishte si person i akuzuar dhe do të ishte të marrë në pyetje Agron Xhafa. Dhe fakti që zoti Agron Xhafa nuk është aty, nuk fajson Agronin, se Agroni atkun ka botë. Me malavitën është marrë gjithë jetën. Sot e gjithë ditën, ky fakt i shton edhe një tjetër peshë të rënd faj ministrit aktual të brendshëm Patrik Xhafa. Qartë. Si shpjegohet që në Shqipërinë do të studiojë aty? Vllai e Dramës që lëgruan vjen këtu oci dhe është kapur. Dhëndri i Tavlambadës që nga italianë që unë dinë shumë në thanë këta familjë të është grek. Dhe vjen e jeton këtu. është grek. Grek, fatë. është grek, lëgrecin e vjen e jeton këtu. Çfarë ndodh? Vllai Kamil Xhafës për të mos ashtu e merr dhe e çon atë në Itali. Ne sa se ikin kur kanë frikë se do flasin për shemit ai, e marrin pako e çojnë tani. Çfarë ndodh? Ka çfarë ndodh kjo? Kjo gjë ka zanafillën realisht në 2013. Pra, që të ke pasur krim, ke pasur abuzie me ligjin, ke pasur korrupsion, ke pasur trafik të droge, ka ndodhur historikisht, ka ndodhur edhe kohën e Verhoxhës. Edhe atëherë ka pasur kontrabandë në këtë radhë. Por zanafilla e kësaj problematike, pra që kanë të implikuar struktura shtetërore në nivelin më i lartë politikës së shtetërore, ka zanafilla në 2013.
dhe më pas 2015 dhe 2017. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur një gjë shumë e thjeshtë. Pushteti nuk është marrë me anë të votës tyre. Pushteti është marrë me anë të grabitës së votës, e cila ka ardhur me anë të blerjes. Blerjes dhe presionit që është bërë qytetarëve, qofsh ato zonat rurale, qofsh ato në zonat urbane. Një qeverisë e cila vjen me metoda jo demokratike, dhe që nuk ka përgjegjësinë, ose nuk ka të probleme si të marrë votën përsëri në zonë, është pak përsëri ta blejë. Ai është një qeveri e cila që në konceptin e saj, është një qeveri e cila nuk punon për popullin. Dhe të mos punosh për popullin, do të thotë që mos bësh punë të mira që do popull, por bësh shosh vetëm interesat tua. Cila është mënyra në gjithë botën për të bërë para të shpejta? O do merresh me mafi, o do merresh me drogë, o do merresh me kriminalitet, o me prostitucion, o do merresh me menaxhimin e mbetjes kështu me radhë. Çfarë po ndodh në Shqipëri? Pikërisht me to po merren. Kemi incinerator plerash, të cilët ndërtohen në gjithë Shqipërinë. Kemi kontrabandë të madhe nga mundëshën madhe taksizë, të cilat bëhen në dritën e dielës dhe nuk thotë gjëri. Hapet dy ulë dhe ngrihet trafiku të kanë sipas shefit të qeveritarëve. Kemi drogën të përhapur në gjithë anët e Shqipërisë, unë nuk kishim më thjesht një kanal transmetues, por u bën tashmë prodhues. U bën kolumbia. Jo vetëm kolumbia, do të thotë atë vemi në Trajano, do i hapen në kuçë, ai ka magazinë në Trajano. U bën jo vetëm kolumbia botare, por kolumbia Europës. Dhe fakti që tashmë sot ne kemi ndërtuar një faktikisht kemi dhe infrastrukturë shumë të mirë transmetime. Sepse të prodhosh do të duhet ta transmetosh, ta çosh, ta eksportosh në Shqipëri, kemi kaluar në droga të forta, të cilat janë shumë akoma dhe më tepër të rrezikshme. Dhe kjo për më tepër çfarë sjell? Kjo sjell një rënim të ekonomisë shqiptare, që kjo do jetë pasojë më e keqe. Se nëse Doriani, Bleda, Obed do bëjnë gabim, do marrin dëshkimin e tyre dhe dalin nga sistemi. Por ama impakti që kjo do të ketë në ekonominë shqiptare do të jetë diçka rënuese. Një gjë thot historia botërore. Kush vend është bazuar në ekonominë e drogës praktikisht, nuk ka mund të zhvilluara. Janë vende të cilat synojnë të bëhen vende totalitare dhe a jemi ne sot Shqipëri praktikisht në kufit e një qeverisë totalitariste? Jemi. Mediat nuk flasin, qeveria bën çfarë të dojë, dhona dhum, nuk lejohet dhe bën përshtypje. Kur një gazetar apo një gazetare e re dalin dhe bëjnë pyetje kryeministit 3 herë dhe kryeministi me arrogancë thotë, hajde bëhet një konferencë përshtypje, jo më rjo, kjo zgjedhur për të dhënë llogari dhe për të dalë para qytetarëve shqiptar. Albani mos e çfarë ndodhi para disa muajsh në parlamentin anglez. Erdhi një nga ministrat. Erë dy muta e vonesë, dhe ta dorheqë atyru së gjithë, dhe ta më falje, dhe ta së në dy muta e vonesë. Për dy muta e vonesë, dhe kjo është përgjegjshmëri. Unë nuk presë, dhe absolutisht, jam shumë indigjeshëm, nuk presë që kjo nivel, dhe se kjo dhe i standarit të aplikohë në Shqipëri. Por kërri gazetarë, dhe bravo i shumë gazetarës, gazetarë e re, dhe pa emocione, dhe pa implikimi politik, në temi shumë të gjusht. Dhe dhe thotë, zotë kryeministër, kjo është pyetja ime, jepi një përgjigje kësaj. Atëherë, kjo gjë do të marrë shokull nga gjithë tjerët, dhe kjo do të jetë një nga ato kolonat dhe një nga shumë që të marrë në gjithë të. Nuk ka... Më thonë, për që drejta e zdo media, që të ketë një politikë e zërjale, të përqaktuar, të marrë të për të djatë, vetëm në edicionit informative do të jetë të parës. Por këtu, edhe Ilvatari ka bërë edicionit informative shumë të të mesme, ka bërë normal. Nuk është faj medjave që flasin nga poreshti, për problemet të ndryshme të politikës, por është sjellja e politikanëve të PD-s në zgjedhjet e fundit. Deklaroi që në fushatën do të bëni marrëdhënie sociale dhe korrigjitorja frymëse. Atëherë, gjithë mediat në Shqipëri ose gjithë këto media që thotë nga në krahun tani për Claudia. Të gjitha mediat thotë media të pavarura. Media pavarura nuk konsidero tim si qytetar, por dhe personi i cili është angazhuar politik do thotë një cili media e cila shpreh realitetin në varësi të interesave qytetarëve shqiptar. Pa që ose del, blet koka, thot, unë si kryeredaktor, dhe superiturës, si menagjer një media, thot, ja, media djath apo media majt, atëhere pranohet, zdo loj, informacioni me karakter politik që ato mund t'japim, e në shpesh edhe duke shkendur edhe interes tretarve. Por nuk ka media në Shqipëri, që ja titë registruar e majt apo djath apo qëtës. Ja media për shtetarët, të shprehen për shtetarëve, t'japim realitetin. E për sëri sprap, jeni në kushtet, ku ne klasin për gazetarët të cilët nuk kanë qënë, në fokusin e media që në shojmë për ditë si puna jetë njërit, apo si puna e Ambrozes, se cilë janë gazetarët, si cilës janë e mbrapa se që ata që punojnë, që bëjnë punën, në thonjë punën më të madhe të gazetarisë, të cilë në medit që japin, bëjnë një pyetje kryeministrit, apo i shprehin një fakt, apo japin një provë, ne vina bëjnë përshtypje të tërve. E kuptoni se çfarë gjendje jemi? Gjendja që ne jemi është, mjafton që të jepet një lajm, i cili është ndryshe nga politika editoriale, që janë dishë dërëndon çdo ditë, dhe ne të tërë jemi duke marrë gjë. Pse? Sepse pikërisht kjo gjë mungon. Ai që bën përshtypje janë pikërisht gjërat që mungojnë. Nuk ka bërë përshtypje gjërat ditore. Mungon te kjo lloj recenze ndaj politikës dhe majorancës, pra dhe gjithë politikën
Nuk është mjeshtër, ai është thjesht një abuzues, thjesht një abuzues. Në televizion e duan çfarë do të quaj mjeshtëri, çfarë do të quaj mjeshtëri, do të ishte abuzosh, të mashtrosh shtetarët shqiptar, ose apo informacion, atëherë po ishim mjeshtër shumë. Ai ka dimisione, do të ikim mjeshtër tek edhe të sillet të abuzojnë fondet, të abuzojnë fondet buxhetore, të japin koncesione, të trafikojnë, ta bëj Shqipërinë kanali kryesor të trafikut të drogës. Të gjitha formave saj, drogave tjetër, drogave të rënda, ta përhapi korrupsionin, ta bëjmë zhveshjelisë, këtu jemi. Ne në sot kjo nuk është Shqipëria që do, kjo është Shqipëria që do, vetëm e dirama. Është zjatim i... Do, që po të shikosh me skemi në shurë atë gjemë, lorë. E kishtë e me të eri, e kishtë me familjën në Abila, por po të shikosh, agro në gjafa, jo vetëm që mori detorin e kufirë për Mali, që a ishtë aji, jo vetëm që mori komendore dhe zonë e policisë, por dhim edhe magazinat e drogës, që fa ndosë? Se në fashë mi kaluar nga Shqipëria. Jo, prania Gron Gjafajt në Vlorë si... Nga ka thashë si këthejnë, jo, ka qenë, pa në ka thashë, ka qenë aty. Thjeshtë në Vlorë me sa duke dhe zhvilluar një betej bandash, me sa Habilaj Vetdje dhe me sa Gron Gjafajt. Habilaj të ranë nga fiku, po përdojmë termin popullor, erdi koha Gron Gjafajt. U kryonë kushtet. Problemi Agroni dhe Habilajt në aktivitetin e tyre kriminal, për janë një fat janë në drejtën e tyre, të përdojnë gjithë mjetet e tyre, mjetet e mekanizmat e duhur, lidhet që kanë, për të qarë dhe për të ziruar sa më shumë biznesin e tyre. Për erë dhe në këtore tashme nuk shkojnë më nga Habilajt dhe një ato. Nëse ba janë dy mediat kërësore, CNN dhe Fox News. Fox News. Kanë dy më një djatë dhe një matë, e kanë aty. Në thua të rritit që ndojët ekonomia, mos të bëjë socialistin, por media të lejë gredit ato problemë së që a jetë i një. Këshila është gjemë më të jeshtë për të bërë, e mirë. Unë i kam lënë për të komunikuar. Mirë bënë. Sa për të qenë edhe më të lishtë. Se jo kam hasëm heqin mua drejtë qasë dhe për ekonomin, për ndaj, se dojë... Në kam në kanalit të të se dojë... Gjojnë marzirë atila, po kur dalë një mjesë nga shpia, se kur të ndakë shpia. Të labi bukës, këtë dhe thoshtë. Daj, aty e kanë të të thoshtë, e kanë të labi bukës. A ka ndikim gjithë të veprime që kanë ndodhur, gjithë të gjojë që kanë ndodhur, gjithë të atë që kanë ndodhur të ekonomia, në fund të ditës, gjithë të gjithë kanë ndikim të ekonomia. Êshtë ajo që thadë pra parë, ku ne ngrihemi mjesë e lajmë ato sfitona dhe dalim nga shpia, shojmë sa le kemi gjepë, çfarë mund të konsumojmë, çfarë mund të blejmë, çfarë mund të marrim për familjen tonë, çfarë mund të bëjmë jo të kemi me kulluzme të një njeriu që mund të na shikon nga shtëpia, ai do që ti blemi të japësh një fije shpresë për ekonomi. Dakor, gjë që ka ndikim të ekonomia, a ka droga ndikim të ekonomia? Ka. A ka trafik që ndikim të ekonomia? Ka. Një qeveri e cila është lidhur me drogën, me krimin organizuar dhe ndihmon për më tepër. Jo thjesht ka të lëruar, por ka ndihmuar, do flasim për persona të implikuar me pushtetarët. Dhe nuk po flasim për ministrin e kulturës, ministër të shëndetësisë apo të punës çështjeve sociale, pas ministrit brendshëm. Ministri i brendshëm i cili është person i cili e mëron privilegjisht personat, strukturat e policisë, të cilët duhet të kundërshtojnë ose duhet të luftojnë pikërisht të krim të organizuar dhe të trafiqe. Dhe gjithë kanë ditën e ekonomia. Pse? Sepse një tash e parë, qeveria e cila nuk ka ardhur me anë të votës së lirë, nuk bën dot politika, nuk ka mendje të bëj politika, nuk ka gjokë, nuk ka gjokë, nuk ka incentivin e dur për të bërë politika të dura ekonomike dhe sociale, të cilat përmirësojnë jetën tonë. Në fund të ditës, të gjitha gjërat janë ndikojnë te ekonomia. Unë kam studuar më shumë Itali, një profesor i jon, shumë i vjetër, çfarë ndodhet? Po, shkurtë dua të them, ndodhet thoshte, thoshte gjë shumë qartë. Popullit zonë vëllat ndahet në tre shtresa: në ekonomistët, që menaxhojnë, në juristët, që mbajnë i shlyen fajin e ekonomisëve kur ata bëjnë faj, pra mundojnë të mbulojnë fajin e ekonomisëve, dhe gjithë të tjerë që punojnë për ato që financojnë ekonomia, pra që financojnë ekonomia. Pra fund ditës që gjë është ekonomi. Kjo ekonomi sot, a është ekonomia e durë për shqiptarët? Nuk është, sepse është ekonomi e drogës, e krimit organizuar, e trafiqeve dhe shkeljes së drejta njerëzimit që është drejta personave për në hapin e sëmundjes. Dhe për ta jamë se ka ndodhur që dy gazetarë tuaj të jenë në qendër të fortunës, të tajfunit, të medias, të lajmit, të jenë protagonist, kemi lidhje gazetarës profesionist, kemi lidhje gazetarës Shqipërisë, kemi lidhje gazetarës të samës Shqipërës, që përgohet djetë nga sorës e dhe nga ilma të kemi shqoqam në gazetarëve të medjeve elektronike, kemi një kamera bazë... Kushtë dhe merë, e merës dhe shkullakut? Se një kamera e shkullakut? Një ka Aleksandr Franga, djetë. Franga? Me shkullakun? Jo, shkullakut ka me njëra kipi. Janë për gazetarë që. Qëfar ndodhë? Po të këndodhë në Angli që të thërin një gazetarë prokurori,
edhe personlinin, ku ato s'ka të drejtë në shtu, do ishin quar, që s'ka thë një fjallë? Kësa një fjallë për atë gazetare, për dje këto, gjithë këto, se për nësikosh këta marifonin nga këtë një për punës, po thëmë kotë, në rrasin e Ambrozit nuk ka nevojë për të thënë asgjë, sepse Ambrozit bëri punën e vetë, pa mesi që duket një anakronizim matë, thua thua që ka nevojë, kjo është ajo që thatë dojët pak në parë, që nuk kemi të fundurë. Këta ka kemë bërë, që në gjithë rrasit, e debatëve të Ramës në studio me Ivatarin, me këto e me ashtu, dhe duke që Ambrozia ishte një qënje që jashtë oksonë që prinsë, a djetë. Duke qënë se një dhe kolegë, unë jam ashtu që më brojë Ambrozia, si që kam shumë gjanë Ambrozia, kam gjanë dhe Ivatarin. Në kjo vëndishim. Që dhe thotë, kuj gjithë se kushë, është një të bëjë dhe të atatë. Në betë në atërëmë. Sepse një plejat gazetarës kjo një standart tjetër, që në kur në delë Ambrozia në duke të realitë. Pa mërësisht informacion që unë dhe ti kemi për lidhet, për lethemi misore që Ilva apo gazetarët e kanë me kërë ministrëmi, dhe kjo nuk e prishtëm, kjo nuk e cënon misionet, të në fund, gazetari është ajo që ka pyrë, ajo që ka bënë. Ilva Tare, me që po e mërësi asë, e përmonë disa herë, është kryedaktore, drejtore financiare, drejtore financiare, drejtore financiare. Po s'ka rëndësi, dhe Bushati nuk është, nuk unë duhet me le themi, dhe fjallë ati është zotë edhe aty mbaroj. Po e që të shëqatat, që të reagojë? Të shëqatat, të shëqatat, në të thashë, për rrasin Ambrozit nuk ka, nuk shofë arsye. Edhe në rrasin e jetë njërit, drejta një nuk ka ndodhur asgjë që mund të akcionoj, le themu se mund të intimidoj punë gazetarit. Jetë mirë ndarë që ka bërë një punë investigative, dhe në punë investigative kaq sensitive, ku prokuroria ka nisur edhe një procedim penal, në fakt prokuroria duhet të përgëzohet, që merë dhe i kërkon informacion jetë mirë, sepse imaginoni anën tjetër, si kur thjesht, jetë mirë të bëndë një punë investigative, nësë kishtë asë një lojë reagimi në institucionet ligjore. Qëfar të thoshim ne? Ti të kërkojnë të njëtave shuqata pësës reagoni që ta marrë njëtë mirë në të ështu, pra duhet ndarë me kujdes reagimi i shuqata. Unë mendoj po, që shuqata të heshtën për tur, për shumë kërë kërëministri e dirama ofendojë gazetarë, dhe i doli ditë në parlamentit, para disa muajsh, doli i shau i telendisi dhe gjysme e shuqatave. Dhe para jo e Sander Qipës, me që do të apërmëndë është, nuk ka masë dhe kompleksi, ta kritikoj me që ka masë kamurin kryesor të mbrojtës me edhe në fakt, nuk e bën, dhe nuk e ka bërë në shumë raste, kështu që për mua është thjesht një organizatë që me cilin drejtuesit e tyre gjenerojnë para, dhe ta themu se nuk e ka problem fare, ti them bardhës, zez. Pra, këta e në rrasë që unë presë që le themi shuqatë gazetarëve të reagojnë. Në këtë rrasë nuk ka asin lojë nevojë, sepse jetë mirë ka bërë një punë investigative dhe institucionet ligjore lisë batuese, po veprojnë si që pretendohet funksionojnë një normal, Ambrozia bërë një pyetje normale dhe mirë bëri, fund edhe kryeministri në fakt nuk është se i bëri një gjë përveç se dorëzoi foltorën për herë të parë dhe ky ishte një fitore, i tha dy fjalë kur doli tek dera, por fundit Edi Rama njihet për këto komunikimet ex-katedra dhe ndoshtë të më sa kishtë të rejqen dhe i fuga për e dorësh edhe mund kështu të thonë e fjallë në shumë. Por, gjithës e si, unë e njohë për balë me Dirama dhe Dirama që e ka nëzirat të duhin e të për aty se nuk e priste, por në fund të iku. Pa, dhe këtu nuk është ka ndohë dhe që qameti ma dhe nuk ka nevoj për agjime që qatë e medjes. Nuk dhe të seksonë, për a bëjmë punë në tyre që qatë e medjes, gjallën bot jo. Në shumë rast e kanë treguar që janë handikap sepse janë të kapur edhe janë të lidhur me fjetë që përmend më parë. Do vemi në 26 maj apo do kemi zhvillim në bash emisione me Iceberg apo veprime të tjera të protagonistëve. Po të ishim një vend normal demokratik të botës, s'do kishim pasur as ndonjë për Icebergun e dytë, as për Icebergun e parë, as për të tjerë, do ishin vend drejtë një qeveria shumë kohë më përpara. Qytetarët shqiptar të gjithë, pa dallim feje, krahinë, zonë dhe pa bindje politike, pa dalin bindjes politike, janë tëftuar në datë 26 maj të protestojnë kundra inkriminimit të pushtetit. Nuk ka që më të kejnë që për një shëqëri, për një komunitet, për një vënd të saktuar, se sa qeveris, të sa dhe ato të qeverisen nga personat që nuk janë të denjë. Për të qeverisen, nuk janë tafë të qeverisen, dhe për më tepër akoma, kur bëjmë, jo thjesht neutralin, po bëjmë akoma dhe më keqë, bëjmë të kundërtën, përsa e përket interesave tyre. E përsëris prap, interesi jon është për një ekonomi të zhvilluar, për një ekonomi sociale, për një mision e mbështetur. Dhe duhet për të duhet të duhet të pranishim në media për ekonominë. Dhe duhet jo, dhe duhet të duhet që dhe ju Partia Demokratike duhet të mësoni për televizion. Duam ne të na thoni se na ndryshoni se kemi Partia Demokratike dhe opozita shqiptare është në për televizion, në ato hapësira që ne kemi, ato hapësira që ne japim, ne siguroj që nuk i bëjmë asnjëherë bish detyrës tonë për të transmetuar, për të komunikuar atë mesazhin e kemi të konsoliduar politikën e tyre. Se kemi një ditë interesante. Pra, nesër, unë nuk e di që do ndodhë nesër, për mua, ajo që do të ndodhë nesër, do të kështë ndodhë para një javë.
Pra, më kush është pyetja? A do shkartoj emision investigativ do heqin e Fatmirxhanit? Kjo është pyetja e madhe. Unë nuk besoj. Po pse me një emision ose me një shakat Filip Çakulli ne veluan ama jo e do heqin po e kryqëzonin. Ka ndodhur me një provokim të Filip Çakullit, Sali Berisha ka pushuar për 4 minuta e 50 sekonda Lulli Pango. Apo ka pasur ndonjë alarm se kemi Po doni edhe Lona Rama shkoi drejt dërheqjes në dijenin time për një dhe mirë bëri se atëherë u përplas edhe me zotin Babaramo dhe unë në çdo rast në raport mes medias dhe politikanëve jam me kjo është pak pa sigurt pavarësisht legjendave që flas që e konsiderojnë raport ndryshe. Sepse kthehemi tek rasti i Xhafës. Unë mendoj që gjithë ata që presin që zoti Xhafa nëse do japë dërheqjen në emisionin investigativ Iceberg nuk do ndodhi. Nuk do ndodhi sepse ne kemi parë që Edi Rama bashkë me Fatmir Xhafën e ka nisur mbrojtje të tyre përmes gënjeshtrës dhe duke qenë se nuk kanë turp gënjen, thonë që ne kemi bërë një analizë ndërkombëtare për audioprogjimin ku realisht vetëm analizën që kanë bërë është ajo që ka thënë Fatmir që shikoi se fola me Gonin tha që si jam unë, kjo është vetëm analizë ndërkombëtare që kanë bërë dhe fakti që bën ndërkombëtare që Goni tashmë është në Itali duke vuajtur dënimin, që do thotë kjo nuk do ndodhë sepse në një moral politik të njëriu institucional, si që konzervës do t'i Xhafa nga i starët e ti që mundohen t'a përshuaj si njëri institucional që po bëjnë në rendin e krimin, zoti Xhafa ka rënë moralisht që momentin që audiopërgjimi doli, a je din dhe farmi që a i audiopërgjim ishte i vërtet, nuk ka pa, e garantoj plotësisht që nuk ka patur, nuk e shquar fillimisht t'i thënë gjoje dhe shiko që pa kemi në përtyr, thjesht partia demokratike dhe gazetarin në investigativit Njëllë Dashi, bon publike një fakt dhe që nga i moment zoti Xhafa du të kështë ndërheqen. Fakti që vendosi të rinjta aty, fakti që për turp doli në kratë të ambasadores Gjermane parë disa ditësh dhe ishte thakë për shtyma dhe nuk fisë do të sepse e dinte që nuk duhet të ishte aty, kjo prapë e ndonë pozitën të i qofë morale, ligjore kjo mbetet për të diskutuar ende, që do thotë, nesër do të jetë një betejë e re me rilinën që nuk ka ndërmendje të shkurë kaq kollaj. Më falni që ashtu. Unë dua të shkoj në tej. Një batutë mund ta kishte bërë në dorë. Gjithsesi. I mbyturi të mbyt. Në momentin që ti i mbyturi, akoma shtysa akoma dhe më shumë për të mbajtur pushtetin, për të shpëtuar pasaj implikimeve që mund të të vinë ty nga prokuria dhe gjykata, nga zbatimi i ligjit. Kështu që i mbyturi të mbyt, por ama s'ka pse të mbyten shqiptarët do të marrin dorë fatin e tyre në mjetet demokratike në datën 26 për të protestuar çtunën në orën 11 kundra thashë edhe një keq menaxhimi të përgjithshëm që duhet pushtetin e ulë. Vetëm një batutë, momentumi është shumë mirë për ta bërë këtë. Nuk ka vërtetë një moment të dytë për çështjen konkret. Të ndërmjet diskusion si do me Bledion Kokën, redaktori Fox News, një televizion i cili sonë do të bëhet riçelsa, sonë do të japi pjesën e dytë të përgjimit, audio përgjimit. Inshallah qoftë edhe me video sepse do të kënaqim shumë. Faleminderit. Ishim me Dorian Telitin, me këtë ekonomist që njerëzit Dorian të dashkan për të folur për ekonomi. Kështu që është nevojë se hallet u dhëmkan. Faleminderit. Faleminderit për festën e kësaj. Ju falenderoj ndërua të shkruaj dhe të shkruaj.